gjënë sila, fusha e muzikës është një fush e gjerë, është një fush që ka shumë këngëtar. Profesionist, shkolluar pa shkollë, por është konkurenca, si është, si përballoni konkurencën në Shqipëri? Ka kohë, mund të them ka disa vite që konkurenca në Shqipëri është shtuar edhe është shtuar për mirë. Mund të them që para pak vitesh... Do të kjo për mirë? Është, para pak, kjo ishte vazhdimi pyetjes, i përgjigjesim më sakt. Para pak vitesh, njerëzit ishin të prirë që konin një pamje të bukur, një femër të bukur, që kërcente të interpretonte, më shumë një interpretuese. Tani janë ndërgjegjësuar edhe kanë mësuar se si dëgjohet muzika, janë kultivuar. Ndoshta edhe neve, është dhe fakti që ne artistët po i ushqejmë këta, ndoshta janë ndërgjegjësuar, nuk e di se kush është, po di të them që po avancon me hapa shumë të mëdhenjë dhe shumë të mirë. E ju vetë, për shembul, jini konkurencë me gjinin? Besi. Besi. Mimë besi. Unë nga humori që provova këngën ishte edhe falë gjensilës. E di që nuk kam shansë me bu konkurencë. Gjensila, ju jini si një ikonë, si një zanë, shumë e bukur. Edhe gjithë kujti bëhet qefi kur ti e këngëtare pa merë pjesë me publikun, pra i shërben shoqërisë në fushën e artit. Kjo është një dhuratë nga Zoti, që ju ka dhënë Zoti, dhe juve sigurisht e keni vendet do të vazhdoni të vini në shërbim të shoqërisë shqiptare. Cilat janë disa nga aktivitetet më të rëndësishme që juve keni marrë pjesë deri tani? Pethet kanë qenë shkolla më e madhe për mua, ato më kanë formuar edhe si këngëtare, më kanë formuar edhe karakterin. Më pas vjen Top Festi, që ka qenë auguri më i miri imi, pas kënga magjike, gjitha këto kompeticionet më kanë formuar, më kanë bërë një këngëtare, më kanë bërë artiste.